Pershendetje të gjithëve, kjo është doza juaj e internetit. Ky person hypi në paramotorr dhe kapi disa pamje të mrekullueshme të piramidave në Egjipt. Këto persona po ecin në pyll dhe gjetën një bretkos mjaft të çuditshme. In pushing back the right wagon. Ky avion u përplas në afërsi të një ishulli të vogël të oqeanit paqësor. Fatmirësisht, ushtria Amerikës ndodhej aty për të ndihmuar dhe shpëtuar njerëzit, duke nxjerrur jashtë avionit para se të fundosej. Këto dy qenë janë shok të ngushtë dhe u takuan për herë të parë pas disa javësh. Ky polic ishte gati për të kaluar mbi shinat e kurudhore kur një tren erdhi nga skundi. Barierat paralajmëruese u aktivizuan pasi treni po kalonte. The gates did not go down at the metro tracks on 191. I almost got struck. I think metro's out here. Ky person bëri një tatu mjaft realistike të tupakut. Ky person u kap në kamera duke vjedhur një biçiklet nga një stacion policie. Ky është fundi i videos, shpresoj të keni mësuar diçka të re dhe shihemi sërish shumë shpejt. Pafshim!